prej punës saj edhe prej të tjerëve sa janë të interesuar ta marrin Abbasian, sepse ka tazom asnjë parti nuk mund të angazhohet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë proporcionale në për gjithë rajonin. Pra, edhe partitë i kanë ato seleksionime që i bëjnë, sepse është e pamundshme që të investojnë fuqi edhe kuadro profesionale në përgjitha vendet, por e bëjnë një seleksionim. Pra, bastionin varet sa atakohet, sa ruhet edhe sa atakohet, sepse ka pas bastione ta zonë Prishtinë. Këtu një ndërhyrje, sa atakohet, a ka gjatë që situatat ndryshojnë bastione? Shembull Drenica, ka gjatë dikush tjetër të deportojë? Ka, nëse një parti e merë seriozisht Drenicën, pra jo vetëm në fushatë zgjedhore, por një vjetë më herët, zgjedhë njërës të mirë, njërës profesional, njërës pa korruptuar, bën do një projekt i cili është adekuat për nevojat e Drenicakve. Bën pra interesohet që ta përmisoj edhe strukturën e partisë dhe imazhit, atëherë unë jam shumë i sigur se edhe në Drenicë, edhe në bastionet më rigjide mund të ndryshoj. Pra, sepse partitë cilat kanë bastione, e kanë një tendencë që të pasivizohen edhe të marrin si të gatshme, si të garantuara ato vota. Pra, ka edhe raste kur investojnë dhe i ruajnë. Ato mirë, po ka edhe raste kur pasivizohen. Për shembull, Gjakova ka qenë me LDK-n. Gjakova ka qenë bastion LDK-s. Mirë, po pastaj ka ardhur tazam Alianca, ka investu në njerëz dhe ka marrë. Por pastaj ka ardhur zonja Kusari, e cila u bë kryetare. Pra ka pas tri ndryshime. Në zgjedhjet e kaluara Dugaqin ka pasur vazhdimsi ndryshime. Për shkak të pak kush e din se Dugaqin zgjedhjet e para lokale ka fituar LDK-ja. Po. Si vjet pritet e njëjtë azot sepse zonja Kusari është me lëvizjen vetvendosje. Po, dhe ka një ndikim shumë të madh në Gjakov dhe në çet mënyrë çohen bastionet. Po këtë punë po e bën vetvendosja definitivisht ta mundos më pajtu. Pra janë dy. Sa është në gjendje një parti ta ruaj sa ka interes, sa investon, edhe dyta, sa bëjnë punë parti tjera që t'ja marrin asaj. Pra, këto janë gjithmonë në dialektikë. Po, po.